Zotit dhe tond, dhjetor 20 defekti. Faleminderit Zot që je me mua. Faleminderit që hapi im është i sigurt, sepse ti ke bërë malet të shkrinë si dyli. Faleminderit që prangat i ke thy, portat e hekur ta i ke hapur. Faleminderit që në kohën e uris më ke nisur bukën e qiellit, dhe në kohën e jetjes ke hapur shkëmbin dhe e ke bërë të më sjell ujin e nevojshëm. Faleminderit që unë nuk kam frikë, sepse kur armiku ngrihet, ti lufton për mua. Faleminderit që kur errësira më rrethon, ti bëhesh drita ime. Fal që kur forcat më lën, ti më merr në krah. Faleminderit që zëri qetëson stuhit e zemrës ime. Dhe vjala jote më ringrën. Faleminderit që kur hutimi më mbulon, ti më nis presën që më fortëson. Faleminderit që nuk më ke braktisur asnjëherë, as kur unë jam lodhur së besuari. Sepse besnikëria jote nuk varet nga dobësia ime. Ti e mburoja ime, fryma ime, paqja ime. Prandaj do të ecë përpara pa frikë. Do të besoj edhe kur nuk shoh, do të pushoj në premtimet e tua, sepse ti je me mua dhe kjo më mjafton.